Nga Bavaria, kryeministri Edi Rama i ftuar në takimin tradicional të fund vitit, thënë se Shqipëria është e gatshme të jap kontribut për zbutjen e situatës e migracionit të paligjshëm, por zgjidhja duhet të jetë mbare europiane. Kemi folur edhe për mënyrën si Shqipëria mendon të kontribuoj kundër migracionit të paligjshëm. Shqipëria mund të bëj pjesën e saj për të kontribuar në këtë zgjidhje. Edi Rama u ndal edhe në kritikat për nënshkrimin e marrëveshjes me Italinë, duke i cilësuar të padrejta, por i bindur se ai ka vepruar drejt. U përballëm me shumë kritika, sidomos nga miqtë e mi homolog socialist në Europë. Në qoftë se kjo marrëveshje do të ishte lidhur, po themi, midis Italisë dhe Republikës Çeke, apo në qoftë se Shqipëria, nuk do të ishte Shqipëria, por do të ishte, të themi, Slovakia. Askush nuk do ta kishte zënë me gojë. Bëm atë çfarë duhet të bënim, sepse për ne Bashkimi Evropian nuk është një menu nga ku ti mund të zgjedhësh çfarë të pëlqen dhe lë atë çfarë nuk të pëlqen. Kryeministri i Landit të Bavarisë Markus Söder tha se marrëveshja Shqipëri-Itali mund të jetë shembull për Europën, por duhet studiuar. Do duhet të kishim avion mbajtëse, do na duheshim projekte evropiane të mbrojtjes për të fuqizuar. Modeli të cilin po ju prezantojmë në rastin e Shqipërisë mund të jetë një model për Evropën, do të shohim se si do të funksionojë në praktik. Kjo është një sfidë. Është më bindëse se sa Ruanda, të ulet numri i emigrantëve. Lideri i grupit të partive popullore europiane në Parlamentin Europian, Manfred Weber, falenderoi Ramën për diskutimet konstruktive dhe kërkoi shkatrimin e modeleve të kontrabandistëve. Marrëveshja që ka bërë Shqipëria me Italinë është një fillim i ri, është një qasje e re për të qenë të sigurt që kjo val migracioni nuk do të përfundojë brenda në Gjermani. Diskutimet tona me Shqipërinë janë konstruktive dhe për këtë mund të themi vetëm faleminderit. Një tjetër temë diskutimi mes të pranishmëve ishte edhe integrimi në Bashkimin Evropian i Ballkanit Perëndimor, si dhe rreziku që mund t'i vi botës nëse Donald Trump mund të zgjidhet sërish president.